Atëherë, nëse e heqim një tjetër trajektore nga këto ngjarje, automatikisht lind një tjetër pyetje. Ajo që ndodh me Ukrainën, pushtimi ushtarak, lufta, le ta quajmë si të duam, dhe jehona e asaj lufte në Ballkan, mos ndoshta po e kthen të gjithë vëmendjen të paktën të Bashkimit Evropian tek Ballkani në tërsi dhe kësisoj rrjedhimisht do të kërkoj dhe për shpejtimin e hapave për integrimin e ti? Realisht, Bashkimi Evropian nuk është interesuar për integrimin e Kosovës në edhe të asnjë vendi tjetër pothuajse në Bashkimin Evropian, sepse ata po e konsiderojnë më shumë si një lloj zone që vetpunësimi këtë pjesë dhe zgjidhja atyre atëre nuk do të keshin punë tjera se çfarë të bënin në Evropë, ne. Sikur të dëshironin ta zgjidhin çështën e Kosovës, çështën e shqiptarëve, çështën e Ballkanit do të bënin veprime më konkrete. Mirë po, si duket është duke filluar një përplasje më rrezikshme, sepse ka vendet e Kuintit, vendet e Bashkimit Evropian dhe jo Bashkimit Evropian, të cilët edhe në qasin e fundit që e kishin ndaj qeverisë së Republikës së Kosovës, dhe pse u shfaq sikur kanë një qasje unike, megjithatë nuk kishin një qasje unike. Po flasim në këtë rast për Britaninë e Madhe dhe Gjermaninë, të cilët nuk kishin në një vijë me Francën dhe disa vende. Franca sot madje ka marrë iniciativën që nëpërmjet Le Monde të flasë kundra i Zotrit Kurti, përderisa kemi disa shkrime të tjera të cilat ka vend të ndryshme janë bërë pro Zotrit Kurti. Kjo si duket është edhe një lojë agjensive sekrete.